100 vjetori i themelimit të Vllaznisë si klubi i parë në Shqipëri u bë mollë sherri në Këshillin Bashkiak të Shkodrës pasi një pjesë e këshilltarëve pretenduan se ky përvjetor nuk po kremtohet në lartësinë e duhur. Kritikat më të mëdha shkuan për kalendarin e aktiviteteve, mungesën e një muzeu në nderim të këtij klubi me historinë më të madhe në vend, si dhe për mënyrën se si u nderua 16 shkurti, dita e krijimit të kësaj shoqërie në vitin e largët 1919. Të gjithë klubet e botës kanë një muzeum, na kena një krenari, pa më varësisht të gojena sëtë. Te Vllaznia ka filluar në Shkodër, ka filluar çdo sport, po siç duket këtu pa përfundon çdo sport. Çuditëm shumë se si bëhet programi, edhe komisioni i këshilltarëve të sportit nuk pyetet hiç. Por numri 2 i bashkisë Emilia Kolishi i kishte një tjetër qëndrim për ta përforcuar atë. Ju bëri me dije këshilltarëve se në 23 shkurt në teatrin Migjeni, presidenti i Republikës nderon Vllaznin. Që do t'jepet dekorata, jo vetëm për 100 vjetorin e Vllaznisë që do t'jepet gjithë qytetit të Shkodrës, po do t'jepet edhe sportistëve që janë përzgjedhur nga presidenca. Ora News ka mësuar se pikërisht kreu i shtetit do t'i akordoj titullin e lartë nderi i kombit Vllaznisë, ndërsa do të vlerësohen edhe disa nga emrat që bën historinë e këtij klubi dhe të sportit shqiptar, si në futboll ashtu edhe në disiplina të tjera. Megjithatë, ende nuk ka një kalendar të plotë të gjitha aktiviteteve, ndërsa ky vit është shpallur nga Bashkia Shkodër si viti i Vllaznisë.